Pożyte! Pożyte tam laczko! Se me kapet, ju mos u se breki. Kërë mos u të gaj me vartë. Kam më të gaj me vartë për zotën. A që kemi të jetër? A që kemi të gjë të jetëra? Oh, yeah. Rui, Rui, në varsë në shëtë kapë. Mo, ta, se putë grej me varsë. Me konopë, moli unë të ta. Po, ta grej komën të, shëpeshe. Ha, qëkejmë konë.